Dushan Janjiç, që analist politik dhe drejtori i Qendrës për Marrëdhënie Etnike, shpjegoi pse është i rëndësishëm paralajmërimi i presidentit Ukrainës në lidhje me një konflikt të mundshëm në Ballkan. Nga viti 2022 po përflitet se mund të ketë konflikt armatosur në Ballkan. Ballkani përfshir Bullgarinë dhe Turqinë, është një kraj krizës së lindjes së mesme. Zelenski ndjek të gjitha ngjarjet dhe ato lidhen. Deklarata e tij po i hedh vaj zjarrit. Nuk ka luftë me Serbisë dhe Kosovës. Paralajmërimi është gjithmonë i rëndësishëm, por nuk do të ketë konflikt. Zelenski bëri një lëvizje marketingu që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mos e harrojnë Ukrainën. Gaza është bërë një provë e madhe për politikën perëndimore dhe veçanërisht amerikane dhe NATO-n. Milorad Dodik nuk ka mbështetje masive, nuk ka qeveri në Bosnjë e Hercegovinë që do të ishte pro luftës dhe nga ana tjetër edhe Serbia nuk është në gjendje të udhëheqë një luftë. Nuk jemi në vitin 1999, deklaroi Janjiç. Analisti i njohur tha gjithashtu se rusët janë në prit. Rusia është dakord me luftën mes Izraelit dhe Palestinës, por që Rusia është pas asaj që po ndodh në Gaza nuk është e vërtet. Moska nuk mund të organizonte këtë. Përsa i përket deklaratës së Zelenskit, le të mos gënjejmë veten. Nuk është koha që kombet e vegjël të bëjnë politikë të madhe. Potencoi Janjiç duke shtuar se nëse Dodik do të sulmonte Bosnjën e Hercegovinën, do të ishte një kryengritje kundër pranisë ndërkombëtare në Bosnjë e Hercegovinë, dhe ai nuk do të mund të mbijetonte.